Të rinjt nga Shqipëria e Kosova u bën bashk për të pastruar dy anët e kufirit në Morin deri në afërsi të liçenit. Ministri Blendi Klosi e vuri theksin tek domosdoshmëria për projekte të përbashkëta mjedisore. Për të pastruar zonën ndërmjet dy kufime, e bëjmë në mënyrë simbolike, por dhe të nevojshme, e bëjmë në mënyrë simbolike pasi kemi nevojë që dëshmojmë që nuk ka kufi dhe ne në dy anët e bjeshkëve e kuptojmë që turizmi është një industri që duhet ta zhvillojmë me shumë sukses. E bëjmë në mënyrë simbolike të dy bashkitë e Prizrenit dhe e Kuksit, ndihmojmë për të pastruar këtë moment ku hyn kaq shumë turist vendas dhe tuaj. Klosi u shpreh se të dhëna tregojnë për rritjen e ndjeshme të numrit të turistëve që kanë zgjedhur Shqipërinë. Madje sipas tij, prishmërit janë që këto shifra të arrijnë në 6 milion turistë. Shqipëria padyshim edhe në këtë vit do të kalojë numrin e 5.500.000 turistëve tuaj, e po të shtojmë dhe turistët shqiptarë që kthehen në shifra mbi 6 milion turistë që kanë shfrytzuar bregdetin dhe pasurinë tonë natyrore, por pika e Morinës është shumë e nevojshme për të qenë një pikë sa më mikpritëse dhe sa më e pastër, pasi në vit, gjatë gjithë vitit, ne presim mbi 1.7 milion shtetas kosovar që kalojnë këtë pikë kufitare. Ministri i Turizmit tha se mikpritja për pushuesin nga Kosova do të vazhdoj edhe gjatë muajt shtator.